formale. Atë duhet të qartë që gjithë shqiptarët janë dashnorë të natyrës, tajrit pastër, të vendeve të qeta. Tani këta ndërtuesit që prishin gjithë këto, bukurinë natyrore, peizazhin, shkatrojnë vendet e qeta, morë dhe ajrin nuk e kemi më të pastër, njuk për shumë arsye. Arsye ajrit pastër njuk nuk është se s'kemi transport publik, dhe gjithë ikim me makina personale. Po të kishte transport publik, me autobusa, më të funksionon të treni deri në Vlorë, se s'po temi të shkojnë Sarandë, po të ketë transport publik, nuk ka nevojë që gjithë njerëzit marrin makinat me vete, dhe për shumë në i fshat si i Ala të ketë 7000 makina. Ose të ketë, si tu është, dyndje të madhe, trafiku, aksidentesh, ajri ndotur, zhurma, kur ti ke bajt për pushime. Do me thënë, ajri është i lidhur me transportin publik, ndërsa bukuritë natyrore të vendit tonë kanë ngelur aq pak, sa në qofë se kanë plan dhe këto pak t'i shkatrojnë, më mirë të mbyllin fare këtë esapin e turizmit ambiental dhe turizmit ekologjik, dhe të filloj me geto të mdha betoni, ku kush të paranoj të pushoj aty, të pushoj. Më pozicionem, në fakt unë dhe të bashkan gjithem, le themi debatit, kuptime mirë të pjallës, që kryoj Zoti Klosi me Zotin Mato, por është një debat që ne kemë kryuar herët bashkë. Në kjo është debat të zhvillimi, apo jo? Dijo, herën e parë nuk i kishim këto. Tani kemi argumentat se qa duan njërëzit vetë. Unë jam i lumtur që kemi... Nuk i kishim e këto. Thot 20% duan bukurit natyrore. Zoti Mato, pak më para, folëm, sa shqiptarë shkojnë për pushime? Kaq për qind. Atere... Pse tuaj, nuk i duan këto, duan hotelet që thot a i. Po gjese keni durim, të bazojmi të komentet cilat kanë dhe një logikë. Bukurit natyrore, ato janë pa prekura. Kjo se ju do një bukurin atyrore në breg të detit, ku aty ka kërkes dhe ofert për ta shfrytzuar dhe për sjell turist cilësor, atëre le ta ruajmë atë dhe të ndërtojmë manastire, të ruajmë natyrën. Pra nuk pajtojmë këtë absolutisht për arsye se kërkesa është kaq e lartë nga operatorët e huaj. Mund të jetë më sa që të imponon, më fal, sa që do bësh të shkatrosh bregdetin se ka kërkesë të lartë. Shikoni, më fal, në radhë parë nuk shohim kërkesa mund të jetë shumë e lartë, më çfarë do bësh? Do shkatrosh natyrën. Bëni pak durim të dëgjoni dhe mendoj se po pa natyrë nuk ka turizëm, e kupton ka gjë apo? Pa natyrë nuk ka turizëm. Pa det nuk ka turizëm. Shikoni, në Sarandë po futen brenda det, ti thua të mbrojmë natyrën lart. Më falni, un pajtoj me atë çka shef syri juaj, atë shef. Po Sarandën, ai ke parë që e kanë përdhunuar komplet si peizazh. Po mirë, kohë, pra bëni durim. Thot babaim në një prej vjeshave, bë durim orë një dalë se je ri e je djal. Bë pak durim. Ta rrugëtojmë se ta bëjmë një sekondë do të në qytetin e Durrësit, pavarësisht se nuk është qyteti ideal për pushime, por është një qytet i cili sjell një numri më të madh të turistave europian, ku ne numrojmë çdo sezon 4 muaj pushime të huajt. Ajo është industria e turizmit dhe ajo e mban atë destinacion. Nëse do flasim për Sarandën, janë turistë huaj të cilët e mbajnë atë destinacion. Në rast se ne i largojmë ata dhe lëmë shqiptarët, të cilët duan natyrën, nuk duan asnjë ndërtim, atëherë do të themi 15 vjet më parë dhe do numrojnë turistët 7 në total për gjithë sezonin. Pra jam dëshmitar i 30 viteve të fundit se si ka filluar turizmi, si evolon, cilat janë kërkesat dhe si thaa Zoti Klosi, kur ka kërkesë, nuk mund të mos i përgjigjesh me investime. Pajtoj me juve që duhet të ketë një strategji për natyrën e ndërtimit, për ruajtjen gjatë ndërtimit, padyshim. Por si operator turistik, unë kërkoj kapacitete. Kërkoj cilësi, kërkoj dhe kategori të ndryshme, pa dyshim se kategoritë ndajnë në bazë të kërkesave të turistit. Dhe në këtë kuadër, rezorte turistike në këtë moment janë të domosdoshme, pra arsye se kërkesa shumë e lartë. Pam fenomen e Durrësit, ku brënda 5 viteve, jo 10 viteve, për që se është kërkesa lartë, zotri, se s'po të kërkesa fare, se në qofë se mblidhen 4 milion në një avë, kërkesa nuk delë, si kërkesa betonizosh gjithë Shqipërinë. Qofë se sezonin da në 5 muaj, nuk e nevoj të betonizosh gjithë rivjerën shqiptare, se delë dhe të pronë. Që shkjo mua betë, ka kërkesa për një avë të vinë 5 milion shqiptarë, dhe do betonizojmë kësa milë, sa randë dhe qatë në dalë i para. Po së është argumenti që po thua, ti po thua të betonizojmë gjithë rivjerën si Durrësi, se Durrësi funksionoj. Këto po thua ti. Mirë, me që funksionoj, Durrësi shkatrojë gjithë rivjerën. Po dashi, ose do të gjojë njëri tjetërin, ose të dy bashkë. Po jo, argumentat nuk qëndrojnë. Jo, qëndrojnë, se... Po së qëndrojnë, se thua vinë turistët dhe duan hotele, po turistët nuk vinë 8 milion në një javë. Turistët ndajë në 5 muaj dhe ndajë në sezone si pas qefit vetë të gjithë. Ta bëj një pyetje ndryshe, sa turistët në juaj jashtë?
ju personalisht. Sa të duash, vin sepse turizmi natyror të huajt e dashuron 100 herë më shumë se ne. Nëse ne duam natyrën 40%, të huajt e duan 100%. Vetëm këta që po thua ti duan betonin, se unë si njofta. Më falni. Ja, 40% e duan shqiptarët, 100% e duan tuaj që vinë Shqipëri. Polakët për çfarë vinë? Për ato hotele tuaja apo për natyrën shqiptare? Po vinë? Po vinë që të shkojmë me të dhe me qindra ishin. Po qëndrojnë 120 ditë në të vitit? Mirë. Vazhdo me idenë e betonit se disa do të ndihmoj të turizmi, jo betoni, vazhdo mbroj se do të ndihmoj shumë. Folëm për turizmin e kosovarve. Unë ju garantoj se pa dyshim që janë të mirëpritur edhe vitin e kaluar na shpëtuan në një situatë vështirë. Por nuk është turizmi kosovar e i cili mban industrinë e turizmit të Shqipërisë.